Se vëmendjen tani duam ta ndalim pikërisht tek showbizi. Showbizi duket se gjithmonë merr një vëmendje shumë të madhe dhe në programin tonë ne them vazhdimisht se klikohet shumë. Nuk e di arsye pse, ndoshta Angela është shumë e këndshme për shembull. Angela, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Ariola, mirëmëngjes ti shikues që po na ndiqni. Në fakt jemi të këndshëm si staf Ariola dhe prandaj edhe klikohemi shumë. Kjo është e vërtetë, harmoninë kemi të mirë, po mashallah Angela se kam thënë shumë shpesh edhe mund të marrim veten në sysh. Mashallah, një mi herë. Çfarë do të flasim sot? Për çfarë do të flasim? Atëherë, le ta fillojmë me lajmet e ditës së sotme. Lajmi i parë në qendër të vëmendjes është moderatorja Luana Vjollca. Luana Vjollca, e cila shpesh e komentojnë që ngjan me Kim Kardashian, edhe këtë herë ka qenë në qendër të vëmendjes së bashku me Kimin. Ajo cilësuar sikur veshja e saj, fustani i saj që ka veshur në emisionin e saj, është si e Kim Kardashian. Shikoj një herë Ariola atë përngjan sepse mediat dhe fansat e saj kanë thënë që është pak a shumë si veshja e Kimit, e cila e ka veshur në një event bamirësie. Nuk e di nëse Luana frymëzohet nga Kim Kardashian, këtë nuk mund ta them me siguri, sepse nuk e kam vënë re, të jem shumë e sinqert, Angela, një le të themi kopim të figurës Kim Kardashian, por mendoj që ndoshta Luana mund të tërhiqet nga lifestyle-i që vajzat Kardashian kanë, ose kjo jeta e bukur, plot me shkëlqim, me xixa, me ngjyra kanë. Ndoshta kjo mund të jetë edhe nuk shoh asgjë të gabuar në fund fundit, ato po influencojnë të gjithë botën, pse të mos influencojnë edhe në Shqipëri. E drejtë, dhe Luana ngjan shumë bukur me këtë fustan, nxjerr në pa linjat e saj të trupit. Duket shumë e mirë. Luana është edhe më bukur se Kim Kardashian. Normale, kemi Luanën tone. Vazhdojmë me lajmin e dytë. Në lajmin e dytë do të fokusohemi tek këngëtarja Mihrie Braha. Ajo e ftuar në një emision televiziv tha që asnjëherë nuk ka pasur dhimbje koke. U çuditam me Ariola, unë di që nga dhimbje kokës, ajo asnjëherë. Nuk e kuptoj. Ka një dhimbje qafe këtu që ma kumbër. Po pse si ishte kjo historia e Mihrie, se kishte seriozisht, domethënë? Po, e kishte shumë seriozisht, ajo kishte thënë që nga mënyra e saj e jetesës, as nuk stresohet, as nuk mërzitet, konsumon ushqim të shëndetshëm dhe asnjëherë nuk ka pasur dhimbje koke dhe e tha këtë që ju nuk do ta besoni, por që unë kështu ndihem me veten time. Në fakt, për sa kohë që e kam njohur Mihrien, se kam patur mundësi të kem disa takime me të për shkak edhe të punës së përbashkët që kemi patur në disa momente. Mihria është vërtet një person jashtëzakonisht shumë pozitiv dhe e qeshur shumë. Është gjithkohon e qeshur, gjithkohon solare, është gjithmonë e përkujdesur shumë për veten edhe e besoj, jo? E besoj që vërtet kështu ka qenë. Edhe është shumë e mirë, edhe pse vitet kalojnë ajo më tepër rinohet. Shumë bukurohet, ama mirë e ke Angela. Vazhdojmë me lajmin tjetër, ne tani do të fokusohemi te VIP-at e huaj. Në fakt un kam përzitur disa foto nga disa VIP-at e huaj, për shembull, si janë tani dhe më atë një programin si mund bëhen për shembull pas disa vitesh. Kur të plaken. Ja në ndimon e gjitha t'i shojim. Kë kemi këtu? Emma Watson është kjo. Ua, jo gota e... Kjo është Kate Middleton. Okay. E cila e një transformimi papa Robert Pattinson. Një transformimi papar. Më se s'besoj kështu ti e thua Robert. Cameron Diaz. Robert Pattinson, o zot, super transformim. Një super për 30 vjet Robert Pattinson mund të duket kështu. Shkojmë tek fotoja e radhës. Kë kemi? Te fotoja radhës... Kemi Cameron Diaz, ja të kishojmë së bashkë. Edhe kjo ka ndryshu. Usa simpatike. Por që e mirë, prapë se prapë mbetet. Më pëlqen, shumë simpatike ishte Cameron Diaz. E plakur, ajo e bukur është në çdo versione dhe ka lejuar veten që të plaket bukur. Fotoja radhës vjen për... Ja, ta shikojmë kush do na plaket këse radhe. Lady Gaga. Lady Gaga, po, Lady Gaga edhe mund të shëndrohet në këtë personazhe, për shojmë të sigurisht. Edhe mund të bëtë shumë. Samir, i ka kapur programimi. Ishte Lady Gaga në moshën 35 vjeçare dhe ndoshta se si do duke në moshën 65 vjeçare. Timoni Chalamet e ka emrin këtë. Aktor, po. Këtë për shumë ka një transformim të papar këtë. Ky më shumë gjanë si grua 65. Edhe e them, a do bëhet kështu apo s'do bëhet? Mi shive si është. Nuk e besoj, nuk e besoj. I fryrë këtë andi. Vetëm ti pari, vetëm syt i kanë mbetur. Mirë, ishin këto disa nga personazhet në transformimet e tyre, ne do të kalojmë tek lajmi i radhës. Dhe lajmi i fundit për ditën e sotme, në fakt do na ndihmoj dhe regjia. Ariola, janë dy vajza. Dhe këto janë çfarë mendon që janë këto? Këto janë dy bukuroshe. Qa janë motra? Motra, në gjajnë motra. Je sigur që janë motra, mi? Kushurirat para, ku e dhe jo? Këto janë nën e bi.
Që ta dish. Jo, po ku mi sjell këto raste? Okej, okay, a këtu duket që kjo me flok të zeza të kapura që ka i ëma. E ëma, këto janë nën e bi, janë nga Kalifornia. Kjo mamaja vet është 45 vjeçe. Dhe që nuk e ha asë njëri për 25 vjeqe. Është nuk ke kjo foto njërë zduke në fare. Zduke në fare. E, po do ketë bërë operacione anë. E, mendoj ndo një operacion i mundshëm, besoj dhe mirë mbajtja e saj, fizike, por që edhe unë kur i pashtë ashtë motra. Motra duke por që shen. Kur mdole në nebi, thartë që bëhet kështu. Po të harrojnë edhe që janë në nebi edhe vishën dhe njësoj më motra. Njësoj edhe isha duke thënë me vete si kur të bëm edhe unë kështu kur të plakem dhe pak. Nuk duhet të gjukon asë për mirë, asë për keqë, se jam e bindur që disa njërë thonë, rëshë si që nga veshur kjo, kjo bën si gocë re, prit njërë se ti e mami, e tjerë. Nuk është për të gjukuar jetë, ashtë të gjithë se cilit e jetojmë si shduam. Angela, unë falenderoj shumë që ishe me ne dhe ditën e hën, këtë të hën që për ne ka nisur mbara, po jo? Po, shumë mbara dhe me energji pozitive. Me energji pozitive do të vazhdojmë pak më pas, nuk e di nëse do të na e lejoj Lili me lajmet e saj nga portali oranews.tv. Jo gjithmonë lexojmë lajme të mira, të shohim nëse sot do të jemi soft për ta nisur ditën sa më bukur. Vetëm pas pak rikthehemi pas publicitetit në pjesën tonë të radhës.